Thonë. Po që mendoj që ajo goca ka potencial për të qëndruar akoma këtu. Vetëm. Pa tjetër, po jo vetëm atë, unë e kam thënë ja dy në dy biseda që kemi bërë, i kam thënë që mos e bazo lojën tënde në një gjë që e ke dhënë jashtë. Se ke mundësi të bësh gjëra të tjera. Ndërsa me këtë, më duket se më prish muhabeti. Me kë? Këtë që të nxori nga mirë. Në ç'kuptim më prish? S'po flasim. Fare. Jo, sepse unë nuk mund të neutral. Si? Unë ju kam lënë muhabetin aty neutral dhe thash unë u mërzita për këtë, ti u mërzita për këtë, mirë Ti bën gjën tënde. Unë kam qasjen time. Po, patjetër. Pse kur unë vajta dhe e kapa dhe tash shumë të drejtë i thash. Ta ndezim të Kështu, këtë qasje kam pasur dhe në muhabetin me Stenaldo. Ke shumë të drejtë dhe ai shumë gabim. Dhe më tha, po, pse nuk tha të ser dhe e që në njërën Kinë, ke shumë të drejtë për muhabetin me Stenaldo. Të di nga Kina, këtë lloj qasje kam o vlla këtu brenda. Ku kam kohën tash të të përgatis një herë Brikenën, shpirtërisht, emocionalisht, pastaj t'i them gjendjen, edhe gjën që kam për t'i thënë. Po e, ja u bën 20 këta. Këta, një ditë të tërë do kaloj me një banor. Por, po priti çik se ky personi që u fut në dush, ça përfaqëson? Nuk po vin nga Përputhen, po vin nga Portokallia, vllai. Me thënë si do që të bëj dhe një më tutje, kamuflohet që janë në bazë humori, se këtë bën. Po tjetër, po në momentin që s'pat as mbështetje nga opinionistët edhe këto vëlla, se u real, ore Brikena vëlla nuk u dha komplet klipi, po për të mos akuzuar klipi, unë prandaj e ceka. A? Po duhet t'i thoshe ti aty. Nuk do t'i thosha unë, as tjetër. Po jo, më, unë fola çka kisha për të folë, po në momentin që e kishim prerë, nuk e di sa isha artisha, kur thashë, përderisa ju e keni prerë, i bie që s'janë ka e rëndësishme, kështu që unë nuk po ndalem në ato, se mua e para e ka filluar Brikena që më godiste me rroba banje dhe dora. Dhe aty pas e kalova dhe unë dhe thashë, okej, mirë, s'do dalësh. Po se thashë, më se përderisa s'e keni nxjerrë, thashë, unë, okej, hajde, po të rrishem unë, më kupton që po them. Se i bie nuk janë kaq e rëndësishme. Mariucci, Mariucci. Ti ti ke shkot për i budallik. Si do që të jetë, dikush do të bëhet kurbani. Atë po mendoj, po të gjetur edhe mënyra si se dhe të stisër gjëra. Po, e di që do të thotë ti mbjetash ti nominimi për të? E di, zëmë. Po prapë gjithsesi duhet gjetur mënyrë e pastër, e ke parasysh jo. E di që do të thotë që të ti të shpëtosh këtij nominimi? Për mua Selina është e dalë gjithsesi. Super do ishte, po gjithsesi nuk është se kam ndërmend të devijoj nga kjo që kam bërë deri më tani, që të stis gjëra, domethënë për të mbijetuar kësaj. No. Ti je një element shumë i rëndësishëm këtu. Unë dua të vazhdoj me time, se domethënë atë që ti ti mund të bësh dhe këto që bëjnë këta. Bravo. Por ata nuk e bëjnë këtë që ti bën. Se domethënë pikërisht, unë nuk kam zgjedhur atë, se unë mund të kap edhe të tallem me të gjithë, edhe të opa, edhe të filloj. Si kështu qasen edhe këtyre të rinjve. Si të qasen? Që të tha e Eriku, Eriku më tha ke bërë zhurmë ke bërë, më tha. Po, këta tjerë? Këtë Flori? Qëndro po. Po, Flori. Jo vetëm me Anxhelon atje. Jo, jo, pa tjetër, jo. Deri tani po rria me Selinën, domethënë, sheshova muhabetin me Brikenën. Sheshova muhabetin me Brikenën? Domethënë, u sqarova, arsyeja ime ishte kjo, kjo që ishte kjo. Po pse çfarë të ndez konflikt të me Brikenën, ti them tash që pse më nxore ti mua, pse më bëre ti mua atë. I thash. Po po them se më nxore.